Bashkia e Lezhës, një prej zonave që pati detensione mes shtabeve rivale gjatë fushatës, i ka dhënë fitoren Partisë Demokratike dhe Koalicionit të Djathtë. Fran Frokaj ka mundur në garën për mandatin e tretë Viktor Tushaj në ASHE, duke fituar 52% të votave përballë 48% të rivalit të majt. Pak pas përfundimit të procesit, simpatizantët nisën festimet. Fitoria në zgjedhjet e 21 qershorit u ka rikujtuar kandidatëve se duhet të mbajnë premtimet, ai të shumta në numër sa vështirë të mbahen mend. O Zot, sa shumë gjëra të para ka që duhen bërë, ka shumë. Në Fier, ku fitoi me 54.82% të votave, Armando Subashi, kandidati i ASHE-s, tha se do nisë sfida e realizimit të premtimeve. Reforma territoriale, unë e kam thënë, është një shans i madh që bashkitë e reja të krijuara tashmë kanë jo vetëm për të përmbushur më mirë dhe më shpejt shumë nga detyrimet që kanë ndaj komunitetit në territor, në raport me rrugën, në raport me kanalizimet, në ujësjellësat, me shkollat, me kopshtet, me çerdhet, por mbi të gjitha është një shans i madh që bashkitë e reja nëpërmjet politikave, nëpërmjet vendimarrjeve të veta, duhet të mendojnë se si të gjenerojnë më shumë zhvillim ekonomik për zonat e veta. Situatë ngjashme ishte edhe në Lushnjë, ku në qytetin Myzeqar Fatos Tushës ju konfirmua mandati i dytë. Në Vlorë, ndonë se Dritan Leli fitoi me diferencë mbi 15.000 vota ndaj kandidatit të PPD-s, nuk pati festime duke përqendruar vëmendjen tek numërimi për këshillin bashkiak. Në Burrejt, ndonë se demokratët kanë nisur të festojnë, kandidatja ASHE-s Adelina Farrici ka deklaruar se do ankimoj në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve rinumërimin e të paktën tre kutive, ndërkohë që kandidati i Djathtë Nezir Rizvani premtoi se nuk do bëj dallime partiake. Unë do të jem kryetar bashkie, për të gjithë qytetarët e Matit do të shërbej të gjithë një lloj, si ata që mbesuan, si ata që mbesuan alternativën tjetër. Nga Tropoja në Sarandë, simpatizantë të kandidatëve për krye bashkiak kanë mbushur rrugët e qyteteve duke festuar zhurmshëm.